pyetje për themi këtë besim të ridhën nga kryeministri Rama, duke qenë se ju edhe nuk kandiduat në zgjedhjet e 25 prillit. Patjetër që janë punë në vazhdimësi që kanë filluar, janë nisma prioritete që i kemi hartuar dhe bashkë me kryeministrin gjatë periudhës pandemisë. Nuk ka të lidhje fakti i kandidimit apo jo, jemi të gjithë këtu për një të mirë përbashkët dhe është një e mirë kombëtar. Do vazhdoni të bëni punën njësoj siç e keni bërë edhe në mandatin e dytë apo keni edhe plane të reja për ministrin që drejtoni? Patjetër do të bërë më mirë se atë që kemi drejtuar, ka qenë momente të vështira, tërmeti, pandemia, ndoshta nuk kemi arritur për prej këtyre dy faktorëve të japim maksimumin ton ose dhe të vendosim veten në sfida që nuk i prisim, patjetër kjo është një sfidë tjetër e re shumë e madhe dhe që do doj të gjithë kreativitetin dhe kulturën që na takon. 25 prillit në fakt zonja Margariti ishte edhe një datë e cila i ka kthyer të gjithë deputetët, ish deputetët, ministrat dhe ish ministrat në një periudhë reflektimi. A ishte njësoj edhe për ju? Ishte kjo periudhë tranzicioni nga kalimi i qeverisë Rama 2 në qeverinë Rama 3 një periudhë reflektimi dhe nga ana juaj për të parë se çfarë mund të bëni më mirë pasi kujtojmë se keni pasur edhe disa kritika të shumta për çështje të ndryshme edhe sa i takon edhe çështjeve të kulturës, kujtojmë edhe shembjen e teatrit kombëtar, si keni përkthyer gjitha këto kauza, qoftë të ngritura me zërin e opozitës apo të qytetarëve, si shikoni gjitha këto? Reflektimet thash kanë filluar që në momentin e sfidave të mëdha si tërmeti, si pandemia dhe gjitha kanë qenë një ndryshim i drejtimit të prioriteteve të vendosura nga ministria. Patjetër që kritikat nuk kanë munguar dhe nuk do duhet të mungojnë, nuk do duhet të pluskojmë në satisfaksionin e vetëkënaqësisë. Ato janë patjetër momente reflektime dhe ky është një moment tjetër reflektimi janë në mënyrë konstante nëse nuk e vendosim veten përpara pikpyetjeve të ushqyrshme në të cilat ndodhemi, asnjëherë nuk do të ketë rezultate. Por mbi të gjitha besoj se objektiva duhet të jenë të qartë, duhet të jenë objektiva kombëtar, duhet të jenë ashtu siç ka thënë kryeministri, në të mirën e të rinjve, e të fëmijëve dhe jam e lumtur edhe si nën në fakt që i bashkohem sa nisme me të gjithë jo vetëm kapacitetin tim intelektual dhe profesional, por edhe me shpirtin vërtet të një nëne. Doja t'ju pyesë në fakt për një ndërtesë e cila është një ndërtesë e klasifikuar si e mbrojtur në kategorinë 2 nga Ministria e Kulturës tashmë prej vitesh, ndërtesën e ndërtuar nga zoti Max Velo në bulevardin Zogu i parë, të cilin bashkia e ka projektuar për ta shembur siç e ka bërë publike zoti Veliaj në një inspektim me kryeministrin Rama. A do të vazhdoj kjo shembje e kësaj godine historike apo ka planet e tjera Ministria e Kulturës edhe për këtë? Kryebashkiaku Velia i ka deklaruar që gjatë inspektimit edhe akt konstatimit për ndërtimin e ndërtimeve kemi dëme të rënda të cilat e çojnë godinën patjetër në një kohë shumë të lartë ekonomike për ta ristrukturuar. Nuk kemi dalur ende me një projekt konkret, pra këto nuk janë ende as projekte të hartuara nga teknikët ose të paraqitura për angshillin tonë, kështu që në mungesë të gjithë elementëve, patjetër që nuk do mund të shprehem. Është një ndërtesë e cila patjetër është pjesë e historikut të Tiranës edhe për funksionet që ka pasur, por tash tërmeti na ka dhënë përpara shumë pikpyetjesh edhe shumë mendimarrje shpeshherë dhe të vështira. Do të shikojmë në rastin konkret kur të ndodhemi patjetër përpara të gjithë informacionit sa më të qartë. Projektet e tjera të rëndësishme nga Ministria e Kulturës, ndoshta rinovimi disa kalave të cilat janë në gjendje të keqe tashmë duke rrezikuar edhe banorët në zona të ndryshme apo vepra të tjera historike? Kemi programin 8 ambicioz, tashmë të konfirmuar, të mbështetur prej kohësh.